Hetimi dhe goditja e këtij grupi kriminal është realizuar duke aplikuar forma dhe metoda speciale të hetimit, duke dokumentuar në këtë formë veprimtarinë dhe itinerarin e trafikimit të këtyre armëve municioneve. Nga të dhënat hetimore të administruara, ky grup kriminal dyshohet se mund të ketë trafikuar armë dhe municione luftarake me destinacion final Sirin. Aktualisht po bashkëpunohet me prokurorin për krime të rënda për hetimin e mtejshëm të veprimtarisë kriminale të këtij grupi kriminal për veprën penale trafikimi i armëve dhe municionit parashikuar nga nëni 278A i Kodit Penal.